Shqiptarët kudo që janë mbetën mangët për një vizion dhe një mburje kombëtar. Mbetën pa një shtyllë që begatoi historinë tonë, profesor doktor Fehmi Agani, simboli qendresës dhe mençurisë politike nga historia jonë më e re. Ndonse sot nuk është ndër ne, prapse prap me veprën dhe shëmbëlltyrën e tij, jeton me ne dhe në ne sot e gjithë ditën. Ky reporter ishte i nderuar nga Rrethana, privilegji që profesorin ta njoh si nga tryezat politike, ashtu edhe nga udat shqiptare. Në dyzimet e veta ky narotar, sa do që mund të tentoj të shpalos këtë shëmbëlltyr martire shqiptare, për herë do të mbetet i pathën për një fjalë. Takimi i fundit, paramortal me profesorin ngjau në Shkup, pas takimit të Rambujes në një ambient të ngroht dhe asnjëherë të paharruar, sepse e ndjeu ndoshta për herë të parë xhixhen që vezullonte nga sytë e tij, qiell të kaltër dhe nga gëzimi dal nga zemra që aq rrallë rrezatonte nëse personalisht nuk e njifje profesor Fehmi Agani. Deri tani nuk e shopim që sa fërmi mund të gjinet një zgjidhje që do të ishte fatlume për tërë popullin e Kosovës. A mendoni se, po që se nuk do të gjinet në brenda në disa mujve, atëre do të ketë një dejton të rije, po do të ketë një marveshtje që do të imponohesht edhe pale shqiptare dhe pale serbe. Më thonë drejten, e para për mu ishte kënaqësi rasti që ti drejtohem auditorit të televizionit emision të Gjuhën Shqipe, programin Gjuhën Shqipe të televizionit të Shkupit, edhe personalisht do të isha shumë i kënaqur, po të kisha pas fjalë të mira për ndigjuset e këti emisioni. Mirë ishtë si që patë, si që po të regojnë në gjarit, zhvillimet nuk janë të mire. Duke si kur është një fije shprese që kjo vit do të jetë më i mirë, më pozitiv, por ngjarjet e fundit e problematizojnë, e bëjnë dyshim të këtë shpresë. Megjithatë e kujtoj që përpjekjet e bashkisë ndërkombëtare sot janë shumë më intenzive, edhe vetdia e shqiptarëve se do duhet të angazhoheshin në mënyrë shumë më kreative në jetën e zgjidhjes është shumë më madhe, edhe këto nuk do të jenë pa rezultat. Megjithse prapë një bindje personale që tingëllon në mënyrë pesimiste, por edhe nuk shkon me natyrën time, por me gjithat e duhet të them, me Serbin është shumë fështirë të pritet në rezultat pozitiv. Në biseda, edhe pse ka nevoj shumë të madha ajo për të zhjith qeshtin e Kosovës, edhe pse Kosova është barë as e madhe sa nuk mund pritet as demokratizim, as prosperiteti Serbis duke pasur barë në Kosovës, apo Kosovën e okupur, me gjithat e nuk mund pritet shumë. Kujtoj që do të ishte mirë, me gjithat e këtë bisedat të filojnë, fundit për të tregu limitet, për të parë limitet e bisedave të drejtë për drejta me Serbët. E atëherë bashkësia ndërkombëtare, në qafë se donë, e kujtoj se donë zgjidhjen e problemit, ajo do të mund të ndërmerte edhe masa të veçanta në formë të një konferencë të posaçme ndërkombëtare, edhe në formë të një programi të posaçëm ndërkombëtar si zgjidhje e përkohshme që eventualisht edhe mund të imponojë palve në Kosovë dhe në ish Jugosavinë. Të imponohen ish Jugosavisë. Asë janë gjasat për një obligim të atilë, duke marë parasysh normat ndërkombëtare që do të obligojshin Serbinë që të pranon një zgjidhje që do të imponoheshte? Po, bashkësia ndërkombëtare ka normat mjaftueshme që do të mund të obligonin Serbinë, po donte. Edhe çka është më kryesore, më tepër se norma ka forcë mjaftueshme, po donte vërtet të imponoj Serbisë. Unë kujtoj që edhe në bashkësia ndërkombëtare, po ka zonë rënjë kjo ide se
me Serbinë vetë nuk mund pritet shumë, apo nuk mund pritet zgjidhja e problemit Kosovës. Edhe prandaj edhe në bashkësinë ndërkombëtare, kjo ide është, ndonëse nuk është artikuluar haptës. Kështu fliste profesor doktor Fehmi Agan, fliste me gjuhën e njeriu që i kishte të qarta pozicionit kosovare, fliste me po këtë gjuhë me cilën do të flasim sot dhe gjithherë shqiptarë. Sot, kur i kthehemi këtij takimi që hynte në programe televizive, sikur mbetem në mëdyshje, vallë kishte në shikimin e tij veç guximit siç e kishte dhe e dinte se është vetëm një hap, ball për ball persekutimin nga serbo-barbar. Dita kritike pa dëshmitar. Po, që ndodhte para kësaj dite? Sadia dhe mentori janë bashortja dhe djali i akademikët Agani që i kalun qaset e fundit me të ndjerin akademik. Qa do të veqonin nga këtë qaset që i kalut bashkarisht deri në momentin kur policia serbe e likvidoi? Shumë vështirë kam të reprodukoj se thjesht kur që nuk mu qes për para diçka të mirë për vetëm hidrime, zemrime, strese, vujtje, në qëto aspekt. Prej që kara bomba e parë e natës, e deri minutat e funit jetës ti, kanë qenë vetëm vujtje. Prej asaj dite kër në përzonë prej shpisë, e deri kur e morën ushtart e Serbisë, nuk mundem të kujtohem as një gjatë të mirë. Qysh se fillon sulmet, ne veçanërisht femiu pat vendosme ndajt në shtëpi. Tri ditë e para ndajtëm shtëpi, mirë po për shkak të mos sigurisë, frikësime ma tepër, e binda që të shkojmë të shoqja ime fqi që e kemi, të kalojmë aty për shkak podrumit. Kinë se për podrum, mirë po në pata qëllimi vetëm mos tishim në shtëpi. U frikoshna natën do të vinë me marë. Kështu që tri dit e tri net kalum të shoqja, bas 6 dite fillon Dragodan me qit prej shtëpijave. Më në gjes kërë këthym në shtëpi, kishen gjujt paramilitart Tarkanit, e kishin shkatru fasadën e shtëpis, pjesën e sipërme. Në bazë dite, erdhen në borë në qitën. Faktikisht ne ishim të mramt, se plët trup të Dragodanit ishim me njerës që i kishin qitë me dhumë. Aty pam gra me dorë, një gru me dorë të dhyme, një fëmit për gjakun që s'kishin dasht me dalë, por polis t'i kishin qitë me dhune dhe kështu që u detyrune dhe na me dalë, mos me prit probleme ma të mda. Edhe femi u bind me dalë. Dull mentori i pari, bas mentorit femi u, unë mbeta me mbyllë derën, që dy policë, gjithë një ty bërtit e ty gjithë nëjrë, qka keni prit dhe i tash. Për fatë, femio e kishte shpinën të këthim ka polist edhe se vrejten. Shkum në për disa rrugica kamësore, jo rrugë kryesore, edhe fillum një rrugë për pjece. Prej stresit, edhe prej për të pjecës
femiot ju kesh su gjendje e mur një troglicerin. Edhe kur shkum kryt asaj rrugë, masa ju afru, tu e pyt se çka me bo profesor. Edhe ky vet nuk din të shka me bo, ka me ja majt, ku me shku, betëm një kohë rrugë. Gjithë një nishtin krismat, edhe masa e madhe, mërzia, duke hec, femiut ju desht prap edhe një troglicerin me marë. Ne vendosëm me shku në shtëpine Recep Ismailit, dhandër e kemi. Aty kur shkum, ai do i kemi shku te miku. Edhe ne mbetëm aty, por para saj mentorin gjithse si femiut do në të me largu prej atyt, me shku të djali agjës vetë edhe ja dham Recepit. Aty mbetëm me dhandrin e Recepit, i mbyllëm dyrt, pas një 10-15 minutave erdhen policët edhe fillon me i thy grillat e dritareve, dyrve, tekërta. Raptima të nishin shamjet, qashtu në mrena kemi nëjtë një orë e gjysë. Bas një orë e gjysë prej frigës, vendosëm me dalë. Deshtë me dalë ka për drumi, i kishin prish dhamësit e derës, smujtu me qelë derë. Vendosëm me dalë ka dera kryesore, për fatë ajo deru qelë, kur dullë dhëndri motra Recepit, vrapun policët edhe në rrethun aty, mirë po unë femiu ndajtëm koridor. Ata ty bisedu ty bërtit pëse si jemi dalë me ko, neve në boni motra Recepit, me dalë mrapa atyne edhe me njës me hecë. Njeni prej atyne policëve në tha, lajmëroni të ata tjertë. Tu e shku, i kalum ata nuk u lajmëron, kur njeni për në thirë e vrejtën femion, që ështaj edhe tha, jarehi krahon edhe i tha që keni lypër, Republik, keni pas ma te përse Republik, edhe tha shkotash. Unë isëm të poshtë, hethëshim, nuk dishim se ku përshkojmë. As ku me shku, thjesht nuk bloku trunje dhe mua dhe ati, zdishim a kemi kena ty, a ku do të shkojmë, a ka do të shkojmë, ka qendra, nuk guzojshim se do ta njëfshim femin, prej frikës, një kod gjatë hecëm, ty me nuse ku me shku. Dikur mu mranë men, vajza motrës femiut, që është aty afër. Për thonë femi, a ka kupti mërë me shku të afër dita? Prej hutis nuk di ke asë ku është, asë ku e ka shtëpin afër dita. Tha, a është afër? Dhe shpo, veç një këthese dhe është rruga të ne. Mirë, mërima të disi, kur troketëm dul vjera e afërditës. Ajo kur e pa femion, fillon me shkullot, gjithë një ty bërtit, kush në ka ardhë, qenë ka që i vdekuri. Ne kur që spodim, e bash lajmet e Tiranës, pas kanë dhonë lajmin për ato masakra të para. Ne nuk dishim, si nuk i patëm të gju. Kur po bërtet vjera afërditës, e janë me pa kush në ka ardhë, thirë një afërditën, mos të qanë, e thirë djalin, i thotë, Adem, gutu,
Era fërditën dhe ta shë që ka daj në gjallë. Tona këto fjallë për ndi gjoj mirë, për nësë po dim kur gja. Hynë në mrena kur ta shë vjeri a fërditës, u befasu, fillun edhe ati mi shkullo, lëtë. Kur u ullëm, fillun me nga tregu se qka kanë ti gju lajme, ne kur gjës po dim. Edhe nesërmen, indigjojshim lajmet, mas shumë ti e kanë prek kur indigjon të ngushlimet që jepshin në përmes mes televizionit. Donë të disi mi demantu, nuk tin të si, stin të a mi demantu, me dasht mi demantu, nuk mushe me dal deri të dera oborit, si e qysh, kurse si smishe me gjetë rrug mirë, po shumë e bëjshë nervës këto lojme. Kur aty ndajtëm tritit, fillun edhe aty afer ishte një mahal top hane, fillun pre aty të minë përza një banort. Ta shë qka me bona, zdishim, mesi ditës ishte zdishim ku me shkua, ku më më shefa. Filoj vjera fër ditës me shqyqu në përopor ku kishte mujt me më shef, kur vinë aty, me më shef femion. Edhe s'kishte ku me më shef, vendosu me dalë. Edhe pithom vjerës a fër ditës, a kishe mujt? Me ma gjithë një mantile dhe një shalë, edhe po këqyri me shku të djali vlaut vetë. Ma gjithë, evë një shalë në kry, e veshë mantili, edhe po nisëm, mesi ditës. Kur dollëm prej rrugës tyne, një kolon ishte prej kinorinis, deri të përmendorja e gjatë, e rëthume me policë, i qëshin për stacion trenit. Në ra me hinë kolon pa të shirë. Hynëm kolon, me njerë në shkoj menja bashkan gjitëm edhe ne me vazhdu për stacion. Mirë për në atë moment në ra ndërmend që nuk e kemi mentorin me veti. U desht me dalë prej kolonës. Me dalë u frigoshim, mos po na shtim prap kolonë, mos me dalë. S'kishim si me vazhdu rrugën pa mentorin. Dikur vendosëm me dalë, letë boqka to, për fatë s'na panë. Hynëm rrugë të postës aty, dullëm të posta, ka grandi, njerës plotë, policë plotë, ku na binte me kalu, për fatë kur kush se njofti, edhe mërim deri të djali vlaut femije të arsimi. Aty, ndajtëm dhe imramje, mirë po, me frikë, djali vlaut, do t'a gjenë shtëpin me njerë, u frikëm se, po, do t'vinë aty me lypë. Vendosëm me shku tjetër kun se kishë prej të shirë miku i vlaut femijot dhe aj. U pregatit të më njësoj si deri, si kur se për para edhe shku të aj, të miku i vlaut. Të miku vlaut kemi nejt një tri javë e dishka bashkësi. Problemi maj madh ishte si me mshe femion, se edhe ishim shumë, edhe vishin njerës, kështu që s'kishim dëshirë me pakur kush, sa një dhëmë, sa në kushin, sa në dhëmë në tjetër, kur vim të dikush. Zdi me përshkrua ato javë, si kanë kalu aty. Mirë po pritja ka qenë e zemërgjënsia e familjes
këtyne ka qenë jashtëzakonisht e madhe, që kur s'ti a mujmë me ju këthy. Janë munu në gjithë aspekt, mirë po femi u smujke me i qëndru asaj atmosfere, filloj me kërku diku tjetër me shku. Po më thotë, po shkojmë të banesa Hilmiut, vlaut vetë. Dhe shfemi përbal shpia Velidevës, është qendra tyne. Nuk kemi si me shku aty. U bindë. Po shkojmë të vajza motrës Hilmiut, se kishim di gjusë që ka ardha jo në Macedoni. Hajde po shkojmë të Delja. 2-3 ditë po shkojmë, kur ndi gjumë që edhe aty ishe një policët. Kështu që mbetëm na, u mërzit ke femi u fort, i kur vendosi i zot i shpis, katin e si për me kishte vajzën e vlaut, ajo ishte të fmite vetë në Austri, me thyderën edhe me dalë në naltë. Edhe i derën një ditë, shkum nartë, një javë kemi nëjtë, qëtësi, s'kem pas kur farë problemi. Bas një javë, fati, i kish landi kush para asaj shtëpje, dy kamionat të mdhej. Kishte refugjat aty, rrëth asaj shtëpje, kishte studenta, zhurën, probleme bëshin, edhe kishte besa me veturat njërt. Pas një jave, erdhëm për këta dy kamiona. Bashë edhe të na erdhëm der, i ranë siles. Si medal, si mos medal. Dikur po thot femio, dil sa dje, edhe unë dole. Miru sjedh, pyti për kamiona, kush i kalon. Pythëm, krejt kiko ishi dhe këtu, as nuk din, kush i kalan, as të kujtion. Po pyt ku është i zot i shpis. Thash, ka shku me për cjedh vajzën dhe besoj vjen shpejt. Për fatër dhe i zot i shpis, edhe ate kishin pyt njësoj. Prej mëngjesi deri ka 2-3, si jo në largu polist prej aty. Në vazhdimisht mas për dhe vetu shi që ka jërë femi jo interesoj ke mirë, po skuco isha milion mua afru në tritare, e largo isha edhe i shishim i murën, jo në zërën naftën, i murën e qelen një shpi, e plaçkitën, e mushën automobilin, ka 2-3 ashtu shku. Tash të nesër më në inëzojnë dy studenta aty, në rrugë, i pysin, i lypin lejet mas pare, s'kishin pas, s'kishin qenë skenderajve. Kur hynë në bërë, e shojnë automobilin, i lypin qilësat. Automobili i huja aty, këta s'kanë pas qilëse. Ju thënë nesër, aty kanë qenë një 20 refugjat. Edhe studenta, një 20, veç tishka shumë ka pas njërës. I thënë nesër, asë një këtu mos më ju pa, edhe qilësat e automobilit. 2-3 di që kanë ardhë për atë automobil, kurse këta shkret të gjithë ikën, një smet, tash ju patën musimin automobilit. Veç kur e pam automobilis është, e kishë marri sëti. Shpendi, si lindi ideja që të largohen nga Prishtina? Po, shikoni, ka qenë një më dyshë, ja me unë njësa, mos me unë njëse, kishte mundësi, një mundësi relativisht e sigur të në bastë asaj që ndëgjonim me shku
me tren, do të thotë për në Maqedoni. Po them relativisht e sigurt, por saktë ata që shkonin për lajmëroheshin, tregonin që nuk kanë pasur ndonjë telashe të madhe. Mirë, po një kohë pava ka qenë për mos me shku, thoshte thjesht si të është për gjithë, ashtu le të jetë edhe për neve. Mirë, po ka fundi shumë ka pas përjetu rënd zanin e Ibrahimit, edhe kur Elshon Ibrahimin atër veç vendosë gjithë se me shku. Edhe ka qenë thjesht një qëllim i ti, edhe e shprejhjat në biseda që i kishëm, ka qenë qëllimi që thjesht tha ta shfillojnë tonë të me u përlanë me zveti. Mas lirimit, po. Mas lirimit Ibrahimit, tha ta shfillojnë tonë të me u përlanë me zveti, dhe unë thoshtë në qofë se smuj me i pengu këto përlanë me atër spaku, muj me amortizu goditit që mundën me adhon njëndit tjetrit. Kështu që ajo dëshirë e ti ishte ajo që ishte vendimtarja për me unisë. Ky ka qenë faktikisht shkaku për të cilin ne për shkak të cilit ne edhe jemi nis. A cili edhe udhimi për Prishtinës deri në Antelezit? Po shikoni, ne s'pari për Prishtinës jemi nis komb për në fushë Kosovë. Ishte telashe me në mëngjes me zhudikene, pas asaj ishte edhe rreziku mos e ndalin e zbulojnë babën e qesim telashe atë që mundte me na dërgu deri në fushë Kosovë, kështu që është dashur me u çu më herët, jemi çu dikon ka ora 4:30 në mëngjes në Nagim, edhe jemi nisur në fushë Kosovë kamp. Rrugës na ka marrë një autobus, mbasi që patëm kalu më tepër se gjysmën e rrugës për në fushë Kosovë, dhe kemi mërrit dikon ka 6:30 kemi mërrit në fushë Kosovë. Jemi vendosur në tren, edhe në trenin në orën 10 minuta në 7 është nisur në Hante Elezit. Rrugës, vazhdimisht treni ndalej, merte edhe për vendet tjera, merte shqiptarë që iknin për në Maqedoni, dhe vazhdimisht treni shkonte duke mbush, kështu që ka qenë shumë i mbushur kur kemi pasë mërinë në Hante Elezit. Mjaft kemi pa shkatrime shumë të mëdha, posaçërisht në Kaçanik edhe në Hante Elezit, posaçërisht Hanit Elezit ka qenë të merë me fa aty. Thjesht nuk ishte nuk shikoje se çka i ka ndodhur në shtëpiave, po ka metë në ndonjë shtëpi pa u djegë, se Hani Elezit ishte shumë i shkatrum. Thjesht ato në atë pjesë të rrugës ato kanë të ngjarit faktikisht që kanë veçu atë pjesë të rrugës të të merrum, duke shikuar se çfarë shkatrime ka pas. A sa kohë keni qëndru në tren? Po, udhimi ka zgjat deri ka zgjat dikon rreth 3 orë, kemi mërrit dikon ka 15:10, kemi mërrit në Hante Elezit, edhe më ndej në thanë që kufinë është i mbyllëm, kështë që nuk në lejshin me dalë deri në place, një kilometrë është, gjys kilometrë, një kilometrë ka, po nuk në lejshin me dalë për i trenit, policia ishin aty polisë sërbë, lejëshin me dalë aty këtu në dënjenët, po vetëm për me marë ujë, edhe lejëshin një grumbull të vogël, e ajt ujt këthej për me mujt me leju grumbullin tjetër. Shtu që nuk në kanë leju, kanë qenë disa raste që kanë darë me bisedu me polis, pse qka është ka ndodhe e tjera e tjera, mirë po ajo, faktikisht nuk në kanë leju me dalë prej trenit. Aty kemi najtë 3 orë në tren, duke prit që me ardhë orari si pas cilit trenit duhej me u këthy. Në atë kohë kemi bisedu disa e kështumë nëz vete, nana ka pas insistu të baba disa e për me u përpjek me dalë disi për i trenit edhe me u mshef në malë aty dikon, tiri sa trenit këthetën, ashtu që me metë në kufi, ashtu që ne me mbet aty tiri sa trenit të largot për i aty, kështu që me shiku kur të vjen ndo një grup tjetër, nëse qelet kufini me u përpjek. Mirë po thjesht, baba insistoj kje mos me bo diska tjilë, dhe kje thjesht kje shpirt nishtë nuk ju me pregatitëm për një veprim tjilë. A silo dhe urtimi mbrapa? Urtimi mbrapa, po shikoni, normal deri
tash normal, kohë lufte, normal për kohën e luftës, gjithë të heshtun, gjithë të mërzitun, të dëshkrum, ashtu. Ma nuk ka pasë në të një telashe deri më bas, deri sa kemi mbri më bas Lipjanit. Kur kemi mbri në Lipjan, aty ka hy një numër mjaft i madh i majorëve të sërbëve në tren. Ata ishin, ata që vinin për me vjedhë qatë natës. Kjo ishte. Më njërë në basë Lipjanit, në një vend Miradi, thënë, apo Derivon, është një si Dobrev, aty në policia kanal trenin. Kanal trenin edhe me pritma, me të shamem, me ofendime, fymje, ashtu, i kanë zërë të gjithë udhëtarët prej trenit. Edhe armatimin drejtum. Po, ajo po, tytat drejtum me ajo ka qenë. E kanë zërë prej trenit, edhe treni mande i zbrazën ka shkundër, ka shne turma ka mbetë aty, në patën vendosë në një farë fushgropi, thëshim fushgropa e Dobrevës, në kam vendosë aty edhe në kanë urnu për me ullë, edhe aty kam fillu tortura psikike që thjesht i bisha. Zonja, së dhije si për jetut momentet kër e zbulun policia sërbe të ljeri në gajinë? Hynëm në autobus, edhe këta dytë ullën bashkë, ta shune pata shpinën të këtimi ka tera, që shaku mu ullë. Kur pesho një moment fëmi u që, edhe nisi ka me shku ka tera. Ta shë fëmi ku pëshkon, ta më thiri njoni. Ta shë si di së muj me përshkru atë moment, kur më thënë më thiri njoni. Kur nisi me hecë, rrugës vrapova mas ti. Edhe u afrova, kur ushtare që e kishë marë, u këthy ka hune, po ma bon gospo që së më zajed në 5 minuta i mamë në ki krat të krasgovar. E thash, za 5 minuta ne ma probleme. Edhe u këtheva, hina në autobus, mirë po mbeta, afer dherë se shumë njerës së mujta me mëri aty ku isha. Edhe vazhdimisht që që isha për dritare, kur do të akthejnë. Mirë po, kur kemi hynë autobus, mentori ka shë që orën. Kanë hynë ata në autobus? Po. Nëse 25 minuta ka qenë. Po. Ora ka qenë 25 minuta, edhe aj ushtarës, e ka marrë mikrofonin në radiostacionit të cilin e kishtë në automobil e ka bisedu, e pata matë po nëse uzgjatë bised ka bisedu me tikend për 9 minutat plota deri në 95-34 minuta shi e këtash prej autobuset e shisha bisedante me mikrofon ndëgjante, bisedante, ndëgjante dhe gjatë asaj kërë vesh ka bisedu, kur gjatë jetër nuk ka po me sa në të kanë qenë qastet e fundit që qastet e fundit që ne e kemi pa aty që e kemi pa babën, 9 minuta të tana ka bisedu edhe mas asaj bisede me mikrofon me diken dhe aje ka lëshu, ushtare ka pasi lëshu mikrofon në ka vjerë në banën me caktumë për atë edhe vetëm mas asaj ka ndez automobilin edhe njësë në të tretin të Lipjane. Dhe më thonë gjatë asaj kohë, aje ushtarë asë nuk e ka ndez automobilin. Dhe më thënë juve nuk ju ka në komuniku sa i do të këthejt, no, s'keni pas kontakte me... Ja, prej aty, ajo është hera më rëndë që e kemi pa. Është ky teleshikues të nderuar një nga mira fatet e kosovarve, e thënë nga bashkëshortja e profesorit. Trungu familjar i Aganit dhe Aganve nuk nis dhe nuk mbyllet vetëm me këtë rrëfim. Është ky trung i vjetër i lirë i cili familjen e ka gjenetike nga lashtësia. Fisi Agani, bashkëshortja dhe i biri, që profesorin e kishin edhe baba, me lot që nuk dukeshin në sy ka një rrëfim që e do historia jonë. Ky reporter e nisi një rëfim që kurën e kurës i plot nuk do të rëfehet. Rëfimi dhe rëfimet kur dëherë do të kryojnë një dronc nga tërsia jetës dhe veprës e profesorit ton të shenjtuar Fehmi Agani. Thank you.